nuk ka pas asnjë pikë pozitive, ketë asnjëherë as teorikisht, se praktikisht jo ajo. Pra, gjithë studimi që u bë për mua ishte totalisht i pambështetur në prova konkrete dhe në fakte empirike, në analiza mungonte, dhe mbi të gjitha analiza financiare mungonte, se ne mund t'i bëjmë shumë bukur, por përsa kohë s'na del llogaria çfarë vlerë ka. Unë vetëm t'u jap disa detaje fare teknike. Aty sot nuk ka sala gjykimi për gjithë. Aty sot s'ka zyra për gjyqtarë. Aty sot nuk ka vend ku të parkojnë furgonat e policisë që do të transportojnë burgosin dhe para burgosin. Në më thonë, do kërën kaos edhe blokimin e rrugës se nuk do kemë fizikisht ku t'i lënë, se e o borë më rapë nuk i me. Pra praktikisht, ne vetëm ndërtesa e re, vetëm tenderimi do t'i shkonë të 6 muaj një vit. Pas të të shkonë të 2-3 vjetë tjera për të bërë, pra praktikisht ne do mbetëm i pingë e saj ndërtese që nuk plëtson. Ajo ka qenë ndërtes e pa plot për gjukatën e Tiranës që ishte me 34. Me 70 e ca që a planifikojnë ta, plus do të kemi parasysh që numrit 70 e ca do të dojë shumë vite për të bërë. 78. Sepse ose do t'i heqin gjukatëve që ka të parë e të lënë bësh gjukatët e shkallës parë, ose do të duhet që të presim kur të shtohet numri shkallës parë që të shtohet. Pra kjo merë për të thënë disa vite dhe e keqe është se ka edhe një moment tjetër, ka çështje për shumë të gjykatës Tiranës janë 2016 e pa gjykuar. Kuptoj. Apel. Imagjinoni se sa kohë tjera do t'i duhet të saj të 2016-s. Praktikisht njerëzit, një pensionist, e thënë thjesht, ka 50% mundësi të vdesë përpara se të marrë vendimin informuar.